Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët edhe këtë të premte në vizionin tonë të Pasdites. Përshëndetje miq, përsëri që kemi kaluar një javë sa më të mirë dhe në këtë pjesë të fundit të javës, zyrtare, për ata që janë zyrtarë kanë mbaruar në 2:30, por për të tjerët që akoma janë duke menduar se çfarë të bëjnë me verën dhe me fundjavën, ky është momenti më mirë se do të trajtojmë një temë shumë interesante. Shumë interesante, cilën ne kemi prezantuar në fakt edhe ditët e kaluara në vizionin e Pasdites, kemi folur shkurtimisht duke ju njoftuar kështu apo anoncuar se do të kemi një temë kurioze sot dhe pa diskutim që do të ketë interesin e të gjithëve. Të shkosh në Kanada, të punosh dhe të jetosh në mënyrë të lishme, tashmë është e mundur. Të gjitha informacionet do mundohemi t'i japim sot këtu apo jo. Në fakt emigracioni ka qenë një ndër shqiptarëve para shumë viteve, që para 100 viteve ka pasur një traditë ku njerëzit ndryshe shkonin në Amerikë ose në vende të tjera sepse donin të krijonin mundësi më të mira jetese. Dhe sot ka mundësi fal kësaj alternative që ne do ofrojmë dhe do shpjegojmë në gjitha detajet e saj për të vajtur për të dhënë maksimumin në vendet të cilat ofrojnë maksimumin e profesioneve tuaja në trajtimin më ekspert, jo nëpërmjet trajtimeve që mund të jenë të çfarë doshme dhe ndonjëherë të lënda në balë, por trajtimeve më të mira, më profesionale, me njerëz që nuk janë vetëm shqiptar, por edhe me partner kanadez. Kështu që ne do t'i prezantojmë një herë me panelin, pasi kemi shumë të ftuar sot, duke dashur të japim të gjitha informacionet brenda kohës televizive që kemi në dispozicion, edhe pse ju kemi lënë edhe numër telefoni në fakt, në dhe kaluara që ju mund të merrni informacionet më të detajuara apo ato që ju intereson. Po nis prezantimin me zonjën Luli Makashi, presidente e agjencisë ANDLM, partner in Kanada Now. Mirë se erdhët. Faleminderit që jeni këtu sot në këtë studio. Faleminderit. Po vjoj më tej me prezantimin e Albano Bizgjoni, asistent në agjencisë ANDLM për shërbimet in Kanada Now. Mirë se erdhët. Mirë se u rikthyer. Edhe një herë në studio. Si dhe vazhdojmë me partnerët që përmenda pak më parë, kanadez, me zotin MacLeod, avokat e imigracionit në Kanada. Përshëndetje. Welcome. Dhe zotin Dejvid Huliyappa, konsulent karrierë dhe burime shënjërzor në In Kanada Now. Përshëndetje. I ftuari i radhës është Dejvid Caushaj, asistent në të njëjtën agjenci me të njëjtin partner. Mirë se erdhët. Dhe i njëjti pozicion shkon edhe për Ermal Berisha. Mirë se erdhe. Zonjë Luli, do filloj me ju, e përmenda pak më përpara që kemi një lloj tradite në shqiptarë që duam të shkojmë në vendet më të mira, të ekonomitë më të mira, ndonjëherë për të përmirësuar cilësinë e jetesës sonë, sepse shanset ndonjëherë në Shqipëri nuk janë ato që duhen. Dhe është një temë e emigracionit në Kanada, që është cilësore, bile shtojnë që truri më i mirë është marrë nga Kanada, nuk është marrë nga vendet e tjera. Si arrini ju nëpërmjet këtij bashkëpunimi me partnerët tuaj të ofroni këtë shërbim që me sa duket nuk është vetëm një person në një kompjuter, po është një shërbim shumë i lartë? Perfekt. Agjencia ANDLM nuk ka filluar traditën e saj të punësimit, e cila është fokusi i punësimit brenda vendit dhe jashtë vendit, por ka tër vite, prej 10 vjetësh në treg, dhe sigurisht është nder dhe për këtë jam vërtet shumë e lumtur që kam partnerët më të mirë të vitit 2014, kur unë njëkohësisht mund të them prej 10 vjetësh kam edhe 10 vjetorin e ANDLM-s, pasi ANDLM-ja ka që në 2004 që ka këtë fokus punësimi. Sigurisht jam shumë e lumtur për këtë, pasi kam një fluks të jashtëzakonshëm aplikantësh në zyrën time dhe jam jashtëmase shumë e lumtur për atë çka afrohet në lidhje me kriteret. Nuk kur flasim për punësim në Kanada apo kur flasim thjesht Kanada, nuk është vetëm thjesht Kanada. Ne duhet të kemi parasysh që do të shkojmë nëpërmjet punësimit dhe mëtej është edhe emigration. Normale që duhet të kemi shumë kritere të forta në lidhje me statusin e aplikimit, por duhet jeni të gjithë shumë të lumtur, ju që dëshironi të shkoni në Kanada, pasi nuk ka limite moshe, kriteri apo edhe profesioni. Jemi të hapur që të aplikoni të gjithë. Dhe ka një fluks të madh drejt Kanadas, si shpjegohet kjo? Ka një fluks të jashtëzakonshëm, sigurisht ne nuk punojmë vetëm thjesht me In Kanada Now, por In Kanada Now është ajo që neve na mundëson një nga partnerët më të mirë, kur ju thash dhe pak më përpara, ka kritere të dallimit të moshave, të profesioneve, është i hapur për të gjitha. Ne kemi jashtëmase dhe partnerë të tjerë, jo vetëm thjesht në Kanada, po këtu jemi vetëm fokus i Kanada. Ajo që ju them
në lidhje me punësimin, është kur, si më të thuash, jemi në një krizë pa punësie dhe punësimi është e ardhmja e familjes, është e ardhmja e jetës. Duhet të punojmë që të vazhdojmë edukimin e fëmijëve. Si arrim ne që të jepim atë motivin që të aplikojnë në agjensin tonë. Sigurisht bëjmë rekrutim në mbar Shqipërinë, kemi bërë rekrutim edhe në Ballkan, në Greqi, e në Itali, jemi këtu tani. Mirë, 10 vite nuk jam pak për të patur një eksperiencë tashmë të konsoliduar dhe për të bërë edhe ju një lloj llogaritje se si ka ndryshuar interesi me kalimin e viteve. Pra nga 2004 në 2014, çfarë ka ndryshuar qoftë në shtrirjen e agjencisë tuaj, pra që zërit të përhapet dhe të kuptojnë dhe të besojnë shqiptarët që jemi shumë dyshues her pas here, që ka dhe agjenci të tilla serioze që na vinë në ndihmë. Ja, kjo është një pyetje goxha shumë e bukur dhe unë do doja që ta kërkoja ta bënit ju këtë pyetje. Agjencia jonë u hap thjesht një ditë të bukur gjendesh pa punë. Fokusi direkt shkon tek një shoqëri, një miqësi, të lutem më ndihmo për një punë, për një gjë, dhe kjo ishte jashtëmase shumë e rëndë për statusin që mua më ndodhi prej kaq vitesh më përpara. Dhe i thash, okay, duhet patjetër që neve të kemi edhe një drejtim, është gjithë kjo godi, Ministri e Punës, çfarë bëjnë? Okej, më thotë një ditë të bukur ministri, kemi dhe agjensi private punësimi. Edhe kështu lindi ideja që të trokasin në agjensitë private të punësimit. Dhe agjensitë private të punësimit janë shumë të mira, nëse ato ndjekin dhe ligjin e punësimit tonë, ligjin tonë. Sigurisht duhet të fokusohemi tek jo vetëm punësimi brenda vendit, jo vetëm tek punësimi jashtë vendit, por duhet të shohim edhe ligjin respektiv, drejtim shtetit respektiv kur ne do të shkojmë. Ishte e vështirë për mua në fillim, nuk më besonin as kompanit brenda vendit, më thoshin përse duhet të paguaj një administrat fi, pa ne punësimi brenda vendit për të gjithë ju teleshikuesi më shikoni, e për të gjithë edhe ju që jeni këtu 10 vjet, punësimi brenda vendit për mua nuk ka asnjë kosto administrative. Gjithmonë është bërë falas punësimi brenda vendit. E kur unë shkoja në kompanitë të shqiptare, i thoshja, okej, jam agjensi private, më duhet do një sekretare, mund të aplikosh tek unë, kundrejt një tarife. Më thoshte mua, përse duhet të vite ty, kur unë kam kaq shumë të papunësuar, e du të paguaj ty. Okej, dio, që do bëj tani? Okej, do shkoj te kompanitë që ishin të edukuar. Pak më përpara me Arbrin, ju folë, Arbrin ka studiuar dhe në Angli dhe i di shumë mirë që agjensitë rekrutuese bota jashtë normale që nuk mund të punësoj dot vetë. Është tmerrësisht, mund të them, edhe mund të falenderoj me këtë rast partnerët e mi më të mirë që kanë ardhur këtu për të bindur ju se si edhe sa e vështirë është për të aplikuar, por dhe një staf të mrekullueshëm që punojmë orë pa orë. Punësimi është aq i bukur, aq i mirë, po është tmerrësi shumë i lodhshëm. Është tmerrësi shumë i lodhshëm. Që neve të aplikojmë të bëjmë dikë një punëdhënëse që themi, okej, duhet kjo që të aplikojmë, normale kalohen shumë filtra tek faza. E kishin të vështirë në fillim, ishin të huaj që neve na pranua në fillim. Ata ishin mësuar me ligjin e punësimit si i brenda dhe jashtë vendit. Morëm menaxherin më të mirë, supozoj më të Vizion Plusit, e punësuam tek një X kompani private. E filloi private shqiptar të më morë menaxherin, e unë i thash, okej, nuk di ta mbaje, por do të jap një menaxher tjetër. Edhe kështu filloi zinxhir. Pastaj fokusi te punësimi jashtë vendit normale që janë partnerët e mi të mrekullueshëm që mua më ndihmojnë tmerrësisht. Është e vështirë të gjejmë një punë brenda vendit, por akoma dhe më e vështirë është të gjejmë një punë jashtë vendit. Në fakt, një nga diferencat e bizneseve shqiptare me bizneset e huaja është që kapitali më i madh i bizneseve të huaja janë punonjësit. Domethënë po të shkosh tek YouTube, tek Google ose kompanitë të tjera më të mëdha, ato krijojnë të gjitha kushtet, jo vetëm financiare, por edhe kushtet të tjera që njerëzit ndjehen sa më mirë që t'japin sa më shumë. Dhe ju arrini të bëni lidhjen midis apo të njëjtën gjë bëra, por jam shumë e lumtur se mburem dhe kam dhe shumë kompani shqiptare që më besojnë për punësimin brenda vendit. Edhe për këtë nuk jam vetëm te tuaj, jashtë mase shumë. Në kompaninë tonë kemi përveç punësimit brenda vendit, bëjmë edhe staff leasing, bëjmë edhe shumë punësime të tjera apo zhvillim karriere e kështu me radhë, të themi, dhe i themi radhën. Për punësimin unë nuk pushoj arbëra. Po për këto jemi këtu. Dhe ata që duan të punësojnë shpresojnë që ju mos
të pushoni ose njerë dhe të gjeni punë. Ishte e vështirë të punësoja, unë nuk doja të përmend as kompaninë edhe për efektin e reklamave. Dhe unë, kur doja të punësoja dikën në fillim fare, i thash, okej, të lutem do vesh në një X kompani, do kalosh të trajnime këto e këto, sepse neve duam që të punësojmë nesër, ne duam të punësojmë nesër. Ne po ka edhe hierarkira, do kalojmë goxha. Jo, do verifikojmë dokumentacionin, do verifikojmë ato eksperiencat, politike, kualifikimet, edhe i thash, okej, provoje një herë këtë punën. Ndoshta kjo mua më ndihmoi pastaj që në bazë të X personi që vërtet kaloi shumë mirë kompanitë, okej, ka si të thuash database të mirë andelëmoja për të punësuar në kompani të ndryshme të botës. Në njëherë njerëzit Anil për të kur shkojnë dhe marrin diçka nga Banakus, diçka shohin se është një markë e madhe, thonë kjo marka i ka të gjitha atributet. In Canada now. Çfarë është dhe çfarë i jepni ju ANDLM-s si të jeni partner sa më të besueshëm për edhe ata që po na ndjekin nga ekrani që të marrin vendimin dhe nëse duan të shkojnë në Kanada të vinë nëpërmjet jush. Përshëndetje, Tirana. Përshëndetje. Bravo. I hope I didn't say the first. So In Canada Now is actually not one company. In Canada Now is a group of companies. Në fillim dhe të thesh In Canada Now nuk është një kompani e vetme, është një grup kompanish. For the applicants who come into our programs and our services. Është një kompani që ofron shumë shërbime që nga personi në fillim që do të aplikoj deri tek kompania që realisht e bën të mundur atë që të filloj punësimin. Janë 3 kompani që bëjmë pjesë në In Canada Now. Dhe të gjithë personat që afrohen tek ne asistohen nga personat që janë ICCRC të kualifikuar të licencuar, pra. Dhe bëni kujdes në qoftë se flisni me dikë që ju promovon Kanadan për të punuar atje dhe për të jetuar atje, për të imigruar në Kanada, duhet që personi të jetë i licencuar, agent imigrimi, i regjistruar në ICCRC. Por In Canada Now është një kompani, është një grup kompanish të cilët kanë ardhur bashkë, sepse e kuptuan që ishte shumë e rëndësishme që të gjendeshin persona të kualifikuar të mirë për të punuar në Kanada, për të patur një mundësi të saktë dhe realisht ishin persona të saktë me të gjithë mundësitë që kërkoheshin. Nuk është për të gjithë, unë këtu dua që të tërheq vëmendjen, është vërtet për ata që kualifikohen. Pra nga procesi ynë ata të dalin me sukses që janë të gjithë të kualifikuar dhe të mirë pranuar. Dhe nëpërmjet procesit tonë të ndahen ata persona që janë me punësim të përkohshëm ose me ata punësim të përhershëm për të jetuar atje në mënyrë të përkohshme ose të përhershme, të dalin me sukses dhe të kualifikohen nga programet tona. Okej, Kris, pse erdhi në Shqipëri In Canada Now? Great question. Shumë pyetje e mirë. In Canada, there's a tremendous amount of respect for the Albanian people. Në Kanada ka një respekt shumë të madh për shqiptarët. The Albanians who have come to Canada in the past, there's been a good impression left. Shqiptarët që kanë ardhur në Kanada në fillim kanë lënë një përshtypje shumë të mirë për këtë popull. Albanians are known for honor and integrity. Shqiptarët njihen për nder, për integritet. They tend to do well in whatever level or place in the workforce. Ata janë të denjuar për të dalë mirë në çdo vend, në çdo nivel, në çdo punë. In terms of work ethic, moral values. Në lidhje me etikën në punë, gjithashtu dhe me vlerat në punë. There's much similarity between the two countries, Albania and Canada. Midis Shqipërisë dhe Kanadas ka shumë gjëra të përbashkëta. So we're excited to be partnering with ANDLM and helping with ANDLM to take people through the entire process. Dhe prandaj jemi shumë të lumtur që bashkëpunojmë me ANDLM-n dhe të asistojmë ANDLM-n që të sjellë këta persona të jenë të suksesshëm në këtë proces. As David has said, this isn't for everyone. Si David, zoti Huliyappa tha. He said this isn't for everyone, but it certainly is a great opportunity and a good option for those who do qualify. Si tha zoti David, nuk është një mundësi që mund të ofrohet për të gjithë,
por është një mundësi shumë e mirë për ata që janë shumë të suksesshëm gjatë procesit tonë. So my last point would be we're excited to be here for the weekend. Dhe komenti im I fundit do ishte që jemi shumë të lumtur që jemi këtu për këtë fundjavë. And meeting the many possible applicants that Dhe të takohemi gjithashtu me aplikantët e mundshëm që kemi në proces. ONDLM has helped bring together over the next 2 days. Që ANDLM-ja ka bërë një punë shumë të mirë që I ka sjellë të gjithë këta aplikantë në thjesht 2 ditë në Tiranë. Domethënë ju do rini vetëm 2 ditë në Tiranë. We leave on Monday. Unfortunately, we have to get back to work in Canada. Më vjen shumë keq për ne vërtet duhet të kthehemi të hënën sepse duhet të kthehemi në punë në Kanada me gjitha gjërat që na presin atje. Although it's beautiful and we're hoping to come back and stay longer. Edhe pse këtu është shumë bukur dhe unë vërtet shpresoj që të vim edhe të rim pak më gjatë. Tani, ju keni eksperiencë mjaftueshëm me migracionin, e dini shumë mirë që njerëzit vinë në mënyrë të përkohshme për të punësuar në kontrata afatshkurtër, por një nga dëshirat më të mëdha është që të rinë edhe më gjatë. Dhe punësimi është një nga mënyrat më të mira për të integruar. Si janë shanset për punonjësit e kualifikuar që të kenë mundësi që të futen në, le të themi, tesutin e shoqërisë dhe bizneseve të ndryshme në Kanada? Great question. So I Një don't, pyetje shumë e bukur. as to a percentage, Për një përqindje, one of the benefits of the Canadian immigration system një nga benefitet e imigracionit kanadez, is that discretion in large part has been removed. që diskrecioni në shumë tema është hequr. It's a point system. Është një sistem që punon me pikë. The 2 programs in particular 2 programet në mënyrë specifike, that we're going to be speaking about tomorrow, për të cilat ne do flasim nesër, the Federal Skilled Worker Program programi I imigracionit federal për And- persona të kualifikuar të punuar, the Federal Skilled Trades Program. dhe programi për pozicionimin federal për ato që quhen profesione. In the Federal Skilled Worker Program, the government has set out 50 eligible job occupations. Për programin e parë, pra punësimi imigracioni në federal për ata persona që janë të kualifikuar, është thjesht që shteti ka përcaktuar një listë me 50 profile të cilët kualifikohen për këtë fushë. It's indicated that, and this was just opened in May of this year, that it will accept 25,000 applicants within these job occupation categories. Dhe është një program shtetëror që ka dalë vetëm në maj të këtij viti, ku thuhet që janë 25.000 persona që mund të pranohen vetëm po të listohen në një nga këto 50 profilet. Up to 1,000 per category. Deri në, po të bëjmë një llogaritje, maksimumi 1.000 persona për kategori nga këto 50 kategori. So if you apply and you fill out the paperwork appropriately, it's filed with the government. Nëse aplikon dhe bën aplikimin në mënyrë shumë të rregullt, ashtu siç duhet të jetë, thjesht ja dërgon shtetit. On the Federal Skilled Worker Program, if you have 67 points, and Dhe në këtë program, nëse ke 67 pikë, those points are derived from 6 categories. ato numërohen nga 6 kategori. Education, Edukimi, work experience, eksperjenca e punës, your language skill, gjuha, your, aftësitë gjuhësore, your adaptability in Canada, përputhshmëria me qëndrimin në Kanada, your age and work experience. mosha, edhe prap eksperjenca e punës që mund të jetë e lidhur me profilin. And the other would be any arranged employment you may already have, i.e. do you have a job you're going to? Dhe pastaj një pikë shtohet për ata që e kanë të siguruar vendin e punës në cilën do punojnë në Kanada. On the language proficiency, it is Në important, Në lidhje me aftësitë gjuhësore, pra të huaja, është shumë me rëndësi. and that's why Onde LM has some facilities, obviously, to help people master the competency level required. Dhe kjo është një arritje shumë e mirë e ANDLM-s që neve kemi marrë parasysh, që ANDLM-ja ka krijuar një ambient të tillë që personat të mësojnë gjuhën atë nivel që neve na duhet. But to draw back to your question, which Dhe was, të lidhemi me pyetjen tuaj,
can you come to Canada and be a permanent resident and stay there and become a A citizen? mund të vish, pra pyetja juaj, a mund të vish në Kanada dhe të kesh mundësinë që të jetosh aty në mënyrë të përhershme? Under the federal skilled worker and the federal skilled trade programs, yes, you can. And once you're accepted and you come over, you're on track. There's steps you then follow, a residency requirement in Canada. You're on track to citizenship. And the federal skilled trade program. Dhe duke marrë parasysh pyetjen, pra mund të jetosh në mënyrë të përhershme në Kanada? Po, nëse aplikoni nëpërmjet këtyre dy lloj lejeve qëndrimi që mund të jetë për persona të kualifikuar dhe persona që janë listohen nga profesionet, përgjigja është po, juve nëse jeni të suksesshëm, jetoni atje, mund të merrni leje të përhershme qëndrimi dhe pastaj mund të merrni edhe në shtetësim. First year opened with 3,000 possible applicants with 43 categories from construction, plumbing, electrician, the list goes on, but the trades. Dhe duke folur për llojin e dytë të vajtjes në Kanada, të cilët janë ato profile që listohen në emrin profesione në Kanada, në fillim kanë qenë 3.000 aplikime nga 43 profile dhe këtu profilet mund të zëmë në gojë hidraulik, profile ndërtimi dhe shumë profile të tjera, sepse lista vetëm fillon dhe shtohet. On the trades, the point system is reduced. It's not as relevant, meaning you don't need to have, there's a difference on the language competencies needed. So we'll get more into that in detail over the weekend. Pikët hiqen, nuk llogariten pikët, nuk llogaritet problemi që mund të kesh në gjuhë, nuk llogariten pikët e tjera që neve i zoom në gojë pak më parë, por aplikimi fillon dhe fitohet duke bërë llogaritjet e tjera të cilat neve do t'i shohim gjatë seminarit këtë fundjavë. Dhe kjo është një risi që vjen nga ANDLM, sepse me stadion Kanada që thashtë të pak më parë në prezantim, gjithmonë ka marrë truri, nuk ka marrë ustallarët, zanatçinjt, njerëzit të cilët kanë kohë që janë treg dhe i duan shumë një ekonomie që rritet gjithmonë siç mund të jetë Kanada ose vende të tjera të zhvilluara. We have always it's revamped its federal skilled worker program. Kanadaja ka rishikuar programin e imigracionit. Over the course of, David, the last 18 months, 2 years. Gjatë 18 muajve të fundit dhe mund ta lidhem edhe 2 vjet të fundit. We've seen some significant changes. Kemi parë disa ndryshime shumë të rëndësishme, signifikative. In the temporary work program, where you could come just simply to work. Në programin për qëndrimin e përkohshëm, i cili është program që juve vini vetëm për të punuar. And a further defining of the criteria. Dhe pastaj lidhja me pikët për të theksuar kriteret. For federal skilled workers, and then differentiating and detailing the federal skilled trades. Për ata që janë realisht persona të mirë kualifikuar për të jetuar aty në mënyrë të përhershme, ose ata persona që kanë profilet, kanë profesionet e duhura për Kanadan dhe mëtej të shtynë qëndrimin. And realizing that the criterion for the trades doesn't have to mirror exactly that for the skilled workers. Dhe kuptimi ka ardhur që ato profile që pranohen për këto profesionet që vërtet ka nevojë Kanadaja të mos lidhen me ato kriteret që janë persona të mirë kualifikuar, mund të merren me më pak kritere. The last point would be it's important to note there are no guarantees. Dhe një pikë tjetër shumë e rëndësishme është që duhet kuptoni që nuk ka sigurim të aplikimit, nuk ka garanci. When you immigrate to Canada, but it certainly assists if you retain the right organizations. Nuk ka një garanci që juve do emigracioni në Kanada, por është një kriter, është një mundësi që arrihet nëse juve vërtet të respektoni ato hallkat që Kanadaja kërkon. Make sure you've done what you need to do properly and correctly. Të siguroni që juve keni bërë realisht atë gjë çfarë duhet realisht të keni bërë. Dhe kjo pastaj jepet. Ju i bie që keni qenë në kontakt me të interesuarit që kanë ardhur në agjenci? Na tregoni pak. Si ka qenë? Ta plotën hallka. Se do doja të ishim sa më konkrete ishte e mundur. Për ata që po na ndjekin këtë moment, edhe ndoshta pyetja e parë që i vjen në mendje është, okay, ta aplikoj edhe unë. Ne e tham që jo për të gjithë është. Po pse jo? Se interesohen apo e shohin edhe veten se deri ku janë, s'është keq apo jo? Atëherë ne kemi plot 4 muaj që mbledhim CV nga aplikantë të ndryshëm.
Të gjithë aplikantët janë intervistuar dhe testuar si nga ana gjuhësore, ashtu edhe nga ana profesionale me anë të dokumentacionit ndryshëm. Dhe si konkluzion është që të gjithë mund të aplikojnë. Nuk është se ka kushte që duhet plotësuar patjetër. Mjafton që mos keni probleme me ligjin, mos keni probleme me migracionin, të jeni shëndetshëm dhe të keni një edukim bazë që është edukimi 8 ose 9 vjeçar. Okej, gjithashtu nga këto kriteret që përmendi Ermali, personat që mund të kenë bashkëshortë se fëmijë nuk përjashton nga programi. Pra, procesi që ofron agjencia NDLM në bashkëpunim me Kanada jep mundësinë që aplikantët të bashkojnë me të afërmit e tyre atje. Pra, është goxha mundësi e mirë që këta persona të vinë të afrohen, pra programi plotëson kushtet që ata të bëjnë pjesë e tij, nuk i përjashton. Albano, në këtë periudhë përgatitje ju fokusoni të gjitha detajet, sepse një nga detyrat e kompanive të rekrutimit, jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën është që ta bëj aplikimin sa më suksesshëm, sepse ndonjëherë aftësitë janë, por nuk është mundësia për t'i lidhur të dy pikat që krijojnë atë marrëdhënien e sigurt të punësimit. Normalisht, neve kemi, le të themi që duhet të bëjmë një vlerësim të aplikimeve. Aplikimin në agjencinë NDLM mund të bëni në disa mënyra, por ne si standard sugjerojmë një aplikim online me anë të internetit. Ne kemi një adresë që përdorim për këtë punë, që është info@andlm.com.al. Aplikimi bëhet dhe shkon direkt të drejtuesit e agjencisë, ata e vlerësojnë këtë aplikim paraprak, vlerësojnë profesionin që ka personat, këta personat thirren për një orientim paraprak në agjenci, ju ofrohet dhe ju shpjegohet se si zhvillohet ky program, ju tregohet se sa është kohëzgjatja, çfarë duhet që të kualifikoheni dhe më pas nëse personat janë të interesuar që të vazhdojnë këtë aplikim, do të sjellin dokumentacionin e duhur. Doja të shtoja diçka në lidhje me çka foli stafi im. Në agjenci është fantastike këto që diskutuam tani. Jemi të hapur për të gjithë. Mund të punësohet ai që është mbi 18 vjeç, sipas ligjit ton apo ligji respektiv mbi 21 vjeç janë disa shtete. Të gjithë aplikantët që vinë tek ne, informacionin e marrin falas. Nuk jemi ne, duhet kem parasysh të gjitha që na dëgjojnë. Nuk jemi ne që i punësojmë direkt. Ne vetëm bëjmë atë çka ne jemi trajnuar nga partnerët tanë. Partneri jonë na thotë dua hidraulikën kështu, ne kështu do t'ja japim. Por edhe sikur të mos na thotë ndonjë variant sepse ligjet ndryshojnë, edhe si të themi dhe kërkesat e punëdhënësve të ndryshojnë, atëherë ne vetëm thjesht bëjmë ndërmjetësimin. Punëdhënës, punëmarrës, ose në këtë rastin tonë, agjentët tanë, partnerët tanë rekrutues që kanë disa punëdhënës në databazën e tyre. Ashtu si që ka edhe NDLM-ja në databazën e vetë. Marrim aplikimin dhe janë partnerët tanë që vlerësojnë punësohesh apo jo. Jo ne. Ne thjesht bëjmë ndërmjetësimin. Bëjmë orientimin, ashtu si shta edhe zoti Kris, që ne, na duhet anglishtja, na duhet një shkollë profesionale, na duhet një licencë, pra një shoferi tonazhit të lartë në Kanada, nuk mund të punoj me patentën tonë, atëherë patjetër atij duhet që të ketë një patentë ndërkombëtare, të cilën gjatë kohës që është në proces, ai do ta marrë atë tek ne, ai duhet anglishtja apo frëngjishtja, ku NDLM-ja ka edhe shkollën e saj. E vënë në ndim për këto. Pra e bëjmë, nuk mungon asnjë gjë tek ne, thjesht dëshira që të kesh mundësinë që të punësohesh me kushtet dhe me rregullat që pranojnë partnerët edhe ligji në fuqi. Mirë, ne po ju lëm pak pushim sepse kemi nevojë për një hapësirë publicitare dhe pastaj rikthehemi për të vazhduar më tej me të tjera pika të rëndësishme të kësaj bisede pastaj. Jemi rikthyer sërish në studio pas hapësirës publicitare, vazhdojmë transmetimin tonë të drejtë për drejtë me të njëjtët ftuar dhe me të njëjtën bisedë që kemi nisur që nga fillimi. Po flisnim pak për disa nga mënyrat dhe nga kriteret, por procesimi është shumë i rëndësishëm. Shumë njerëz tremben, biles mbase edhe aplikimin, nuk e di, për të marrë taksat mbrapsht nuk e bën sepse tremben nga formularët, po ju e ofroni këtë gjë. In Kanada Now e ofron këtë gjë. Sa e thjeshtë është për të aplikuar dhe çfarë lloj informacioni merr që në fillim? E kupton që nëse ke kriteret e mjaftueshme për të u procesuar më tej derisa të shkosh tek pjesa e emigrimit apo jo? Absolutely. One of the reasons why we created two services in the In Canada Now project, the first service being the Job Connect service, which actually enables you to access,
credential verification, resume building, interview coaching, career planning in Canada, plus legal services for immigration. And we also have the Job Assist program, which actually allows you to access all those different things on the career side without the legal. So we made the process very simple. We realized right in the beginning that it was going to be very difficult for somebody to, sometimes it's scary. Let's face it, sometimes it's very scary for somebody to access, an application, to go through an application process. So what we did is we made it very simple. All you have to do is fill out a questionnaire. You send in that questionnaire, we'll have an immigration lawyer take a look at that questionnaire, maybe an ICCRC consultant as well, and one of our career management specialists will also look at it. And we'll tell you from both the perspective of our immigration lawyers will talk from the legal immigration perspective, what he talked about, that point system, and we'll talk about the actual, from the employer's perspective. Now, we don't represent the employer, so we're not an employment agency, we're not a recruiter, we're career managers, and what we do is we're on your side. So what we do is we work for you, and what we do is we do all the things, all those necessary steps that you need to take in order to get in front of an employer, get your resume built properly, get your credentials certified in Canada, get, if you're a doctor, can you work as a doctor in Canada? If you're a nurse, can you work as a nurse in Canada? If you're a construction worker, if you're a welder, can I work in Alberta? Can I work in Saskatchewan? What our processes help you do is we take you through those processes. Now you might get a positive answer coming back from starting an application and saying, oh, am I a journeyman welder in Saskatchewan? They might say no, but they might also say yes. But there's a process for you to find out. And that's the most important thing, because what is lacking, or what was lacking before we started, was there was no process, there was no ability for somebody to go and do this. Diçka që unë dua që të kuptoni është që normalisht ka një proces, por unë nuk dua që juve të tmerroheni nga ky proces. Ajo çfarë Kanada na ofron janë dy mundësi. Është Job Connect, pra bashkimi për të gjetur mundësinë e punës, të cilën juve ju jep aksesimin në aplikim, ju jep juve aksesimin në informacion se realisht çfarë nevoje ka punëdhënësi për të punësuar, gjithashtu ju jep juve asistencën për të bërë intervistën dhe gjithashtu ju jep juve edhe informacionin nga ana ligjore. Ndërsa opsioni i dytë që neve ju ofrojmë si aplikant është Job Assist. Pra është ndihma ndaj gjetjes së punës, të cilën ju jep juve të gjithë informacionin nga ana e karrierës, por nuk ju jep juve informacionin nga ana ligjore. Pra normalisht kushdo që aplikon diku është frika që çfarë mund të bëhet, çfarë mund të më kërkojnë, por procesi ynë është i thjeshtë. Është thjesht një formular që juve duhet të plotësoni, të cilët avokati ju gjen informacionin nga ana ligjore për të kuptuar a jeni juve adekuat për këtë profil që keni aplikuar, dhe normalisht janë pikët që ai merr parasysh, por gjithashtu ky pyetësor jep gjithashtu edhe informacionin si tek ne tek Kanada Now, por edhe te punëdhënësit që çfarë realisht ata kanë nevojë dhe çfarë mund të presin nga profili juaj. Ajo çfarë unë dua që të kuptoni është, nga Kanada Now neve nuk jemi kundra jush, neve jemi pro jush që juve të gjeni realisht atë vend pune që kërkohet, sepse po ta marrim për shembull, nëse jeni doktor dhe doni të punoni doktor në Kanada, ose jeni infermier, doni të punoni infermier në Kanada, unë duhet të kuptoj që ka një proces, duhet merrni një licencë, duhet kaloni një provim e të tjerë. Këtë gjë e bën të mundur ai pyetësor që juve plotësoni. I'll try to keep my Komplimentet për kthimin. Do e them tani sepse ishte perfekte. It was just perfect. I'll try to keep my answers shorter, but Kjo tregon që ka shumë njohuri aty brenda, dhe nëse vinë njerëzit nesër dhe pas nesër në seminaret tuaja do arrin të kuptojnë se sa e detajuar është procesi dhe formulari dhe sa njohuri keni ju për ta bërë atë suksesshëm. Mirë, do doja të kaloja pak Ermal. Nëse unë vi sot, çfarë duhet të kem me vete, po them, se ndoshta shumë njerëz mund të jenë të interesuar të vinë të aplikojnë drejt për drejt, se është dhe varianti të aplikuarit online, po sërish duke menduar shoqërinë tonë që i duam dhe bisedat ballë për ballë dhe formularin ta shohim aty, ta kemi të prekshëm, ta plotësojmë në moment. Pse jo dhe përgjigjen e duam, po brenda ditës, po e lë këtë pjesë. Çfarë duhet të kem me vete? Në fillim ju duhet të paraqitni një CV tek agjencia jonë, dhe më pas ne duhet bëjmë një vlerësim të profilit tuaj,
të zanave që keni plotësuar në CV. Pas ne do ju lëm një takim në agjensinë tonë që ju të paraqiteni për t'ju shpjeguar si janë procedurat në vazhdim për të aplikuar në Kanada. Siç e tham, ky është hapi i parë, po themi, kontakti i parë. Siç e tham përpara që duhet të kualifikohesh, duhet të kualifikohesh për një program ose për një profesion, kështu që dhe ne na duhet pak kohë të vendosim se kualifikohesh ose jo, kështu që gjëja e parë na duhet një CV, të shikojmë edukimin, të shikojmë profesionin që ke. Nuk na duhet shumë kohë, na duhet shumë kohë. Në fillim i thua që bën. Po. Ja, absolutisht po. Ka një shpresë, ka një shkëndit të parë. Absolutisht po. Okej, dikush që nuk e ka një profesion, se ndoshta një mjek e ka një profesion të mirë, ka një eksperiencë pune, ka një punë në Shqipëri, ka një pagë të mirë, ka një shtëpi, ka një familje dhe nuk e shet të arsyeshme të largohet. Po dikush që është tek 18-at, apo 20 vjeçar, apo dikush që sapo ka përfunduar studimet, apo dikush që s'ka kryer studime fare. Perfekt. Duhet vi, mund të vi? Do të vi dhe patjetër duhet të vi nga agjenci. Ne gjithsesi do t'japim gjithë informacionin, por ne kemi edhe një mundësi tjetër që ai mund të kualifikohet, nëse se nuk e arrin fillimisht kriteret e aplikimit. Ne i ofrojmë një studim profesional, një edukim profesional, mund t'japim një edukim nga ana e anglishtes, që thamë përpara me anë të qëndrëson, mund të marrë një anglisht specifik për profesionin që ai kërkon, mund të marrë një anglisht për hidraulik, për elektricist, për murator, për thjesht për atë nuk është nevojë që ai të finisë nga ABC-ja nga fillimi, por që të marrë një anglisht specifike për profesionin. Ose mund të vete presi peshk, ose mund të vete në ferm. Mund të vete në ferm, mund të marrë. Mjafton ka edhe profesione që nuk kanë një eksperiencë ose një eksperiencë fillestare. Ka edhe profesione që duan thjesht dëshirën e mirë për të punuar. Pra nuk largohen kaq të trembur edhe kaq me... Absolutisht ja. Mund të aplikohet më shumë se sa një herë? Ka kushtet kësaj natyre? Sa herë mund të aplikohet? Ne aplikojmë vetëm një herë dhe me atë një herë që aplikon ti je i hapur për të gjitha programet që ka ndërlëmoje. Nëse ti nuk... Nëse herën e parë kualifikohesh me partnerët tuaj në Kanada, pastaj vazhdon ju mbani në rekord, le të themi gjithmonë CV-n dhe mund ta përshtatni apo? So what happens in the next step? So the very first step we've actually created a link that faktikisht hapi i parë është që neve krijojmë një databazë nga të gjitha aplikimet online. Dhe në fillim ata duhet të kenë të gjithë informacionin në lidhje me procesin. Dhe neve bëjmë një vlerësim. Nga lloji i aplikimit, një vlerësim nga lloji i aplikimit që ti ke. Dhe mund të ndahet nga ata që janë persona që janë të mirë kualifikuar, që nga avokatët, profesionet të tjera që kanë një farë edukimi, një farë moshe, një farë eksperiencë, ose nga ata që janë thjesht profilet të cilën duhet të kenë vetëm eksperiencë pune. Dhe është faza e parë që juve duhet ju bëhet një vlerësim pranueshmërie në program. Dhe në fillim është ai program të cilën është nominimi nga provincat e Kanadas. Dhe aty këtë program janë provincat e Kanadas listojnë vendet e tyre cilën ka nevojë që të plotësohen, kompanitë listojnë këto vende. Sepse realisht mund të ketë persona që mund të gjejnë punë lehtë, por janë disa zona të cilën dhe ne kemi një zotëri prezent këtu, që është zoti Mark Cooper dhe ai prezanton të gjithë shoqatën e ndërtuesve të Kanadas. Ai do jetë prezent në seminar dhe në provincën Saskatchewan të Kanadas ka kaq shumë nevojë për njerëz dhe realisht është vërtet është e vështirë për t'i gjetur. So that is a special opportunity that është një mundësi e mrekullueshme sepse nuk të ndodh shpesh që të takosh një punëdhënës nga provinca e Saskatchewanit në Kanada, por është realisht diçka e bukur, është një eksperiencë që ndodh pak herë dhe ju këtë zotëri e keni prezent në fundjavë në Tiranë.
Por ne gjithashtu kemi dhe shumë opsione të tjera në shumë provinca të tjera dhe nëpërmjet asistencës që neve bëjmë, së të dilni me sukses një intervistë, të krijoni me sukses një CV për profesionet që ta kanë nevojë, duke ju dhënë këto informacione, ju do keni shumë të lehtë që të gjeni një punë. Nëse ju sapo dilni nga shkolla, mbas se keni nevojë që të keni realisht një farë eksperiencë në vite, pak ose shumë. Por në ANDLM nuk do ju thonë asnjëherë jo, ata do ju plotësojnë juve një formular dhe pastaj shikojnë proceset bashkë. Kam vetëm një shqetësim të vogël. I have only one thing to worry about. 7.000 vende pune dhe 25 vende pune, nëse vin gjithë nesër si do bëj. Ja, ta them Arbri, sot jemi pa gjumë, se kemi bërë si vite aplikantëve e dosjen e tyre për seminarin që kemi nesër edhe pas nesër, kështu që vim nga zyra direkte dhe kemi ardhur këtu tek ju. Jemi pa gjumë. Pra gjithë njerëzit që duan të vinë, do kenë mundësi që të vinë ata që po na ndjekin tani të bëjmë pjesë e seminarit nesër apo? If I could just say, when I referred to 25,000, that was the national number. Dua që të sqaroj, sepse kur thash në numrin 25.000 është gjithë programi shtetëror. But actually you will never know because all this That does not include the provincial nominee program. Programi për gjithë shtetin, por normalisht janë 25.000 vende të lira. Në total sa janë? Good question. One of the other things we do try and do a qualified no. So if someone applies and we look at, as I said, it's very numeric. It's a point system. The rules are strict and clear. If you're missing a year of work, we'll tell you to do that. If your English language isn't quite there, sepse ka një format aplikimi dhe normalisht neve studiojmë, shikojmë atë dhe është diçka që bëhet thjesht. Kur e marrun aplikimin, janë disa pikë që ju thjesht duhet t'i ndiqni ato dhe është thjesht llogaritje numerike, por nuk është kjo që nga llogaritja numerike unë t'ju hedh poshtë si aplikim. Jo, unë thjesht ju them që kujdes, keni një vit që duhet të keni edhe një vit më shumë pune, le ta punojmë bashkë që ta arrim, duhet të keni këtë nivel gjuhë, le të punojmë bashkë që ta arrim këtë gjë. we think it's just not for you based on the numbers, we'll tell you. Nëse nga vendet e lira themi që kjo nuk është për ju, do ua themi, po kjo ndodh në rast. Pra marrim bëjmë detyra shtëpie me një fjalë. Bëjmë detyra shtëpie. Tani t'ju bëj një pyetje se e gjithë kjo puna bëhet për të marrë rrogën. Janë rroga të mira në Kanada për punonjësit shqiptarë që mund të jenë mjeshtra, mund të jenë të kualifikuar në zanate të ndryshme? Absolutely. I mean, I'm going to put it this way. A Canadian employer is not allowed to pay a foreign worker any less than a Canadian. So you're making... Në bazë të ligjit, një kompani punëdhënëse kanadeze nuk mund të paguajnë në Kanada më pak se i paguan një personi kanadez. Pra juve do merrni rrogën e një personi kanadez. The starting salary in Saskatchewan for a construction worker, the average is $25 an hour. Dhe po të marrim shembull në provincën e Saskatchevanit, rroga mesatare e një punonjësi në ndërtim është $25. Just starting out, and all depends on your seniority and how much experience you have. $25 ora dhe mund të shkojë edhe më lart në bazë të eksperiencës që keni. Licensing or certification. Ose për ato profesione që kanë nevojë për një licencim, për një certifikim që të keni drejtë të punoni. Në provincën e Saskatchevanit dhe do e flasim të nesër në seminar. Ka shumë vende pune të lira, por janë ato profile që realisht duhet keni edhe një licencë, edhe janë profile të kontrolluara nga shteti. Dhe duhet ta provosh eksperiencën, duhet ta provosh njohurinë, pra ka një provim në qoftë se mund ta themi kështu. Kemi shumë mënyra që të japim juve mundësinë që të keni CV-n e duhur për të marrë këtë punë, që fillojnë nga $25 ora. With a Canadian who's applying for the job, except the Canadian is already there, so he gets first choice. Juve keni dëshirën që të aplikoni për të marrë këtë vend pune, por kanadezi është atje dhe ai ka të drejtën e parë për të përzgjedhur. They're under 5% unemployment.
Në provincën e Saskatchewanit është 9,5% papunësia, në Alberta është 9,5% papunësia, kështu që kanë nevojë për njerëz sepse aty nuk mund t'i gjejnë dot. Dhe prandaj detyrohen që personat i marrin nga jashtë sepse realisht nuk mund t'i gjejnë aty. I speak strictly from the employment side, the ability to find a job and the ability to get all those credentials in place so that you can go before an employer with all the tools that you need to be successful in your application. It doesn't guarantee you ju jep juve informacionin që të arrini aty, të arrini ato çfarë realisht kompania kanadeze ka nevojë. And that's the most important thing. You have to present your best side. You can't go in not presenting your best side because then you might have a problem. You might not be successful. Është shumë e rëndësishme që juve t'i ndiqni këto hapa dhe ja përse në Kanada na ekziston. Ky informacion që neve ju japim ju bën juve të mundur të arrini aty. Pak të informacion është shumë e vështirë që kompania kanadeze t'i punsoj. Po që thotë dhe shpreja në anglisht, asgjë e provuar, asgjë e fituar, kështu që po se provove s'do më marrësh vesh asnjëherë nëse do kesh mundësi që të shkosh nga vendet që është duke zgjeruar gjithmonë në shumë një farë mënyrë është kthyer në Amerikën e re, që pret gjithmonë emigrantët për të patur mundësi për të zhvilluar akoma më shumë. Absolutely, 100%. Shumë dakord me këtë shprehje që ju thot. We've actually established a process. I mean, we've tested it out. Ne kemi krijuar një sistem, një proces i cili është provuar, është testuar. Dhe procesi është shumë i saktë, shumë i mirë. Faza e parë është plotsoni pyetësorin tek agjencia. All you have to do is send in a questionnaire. Dhe faza e dytë, dërgojeni atë pyetësor dhe pastaj do merremi ne me ju. A ka, persona më të favorizuar, po them, që mund të kenë fatin të vazhdojnë jo vetëm me një aplikim të parë, qoftë në moshë, kritere moshe, apo profesione që tregu i punës atje ndoshta i ka më tepër të preferuara? I guess the ones that meet the criterion are more ata që plotësojnë kriteren për mua janë shumë të favorizuar. The criterion are very clear. Kriteret janë shumë të qarta. In the sense there's no discretion. You need to have 67 points. Duhet të kesh 67 pikë. For the Federal Skilled Worker Program. Për programin e imigracionit përhershëm nga federal. You need to fit into one of the 50 eligible occupations. Duhet të kesh patjetër një nga 50 profilet që ata kanë listuar. And you'll need to have one of three things, either a year within the last 10 of continuous full-time work experience. Duhet të kesh një vit në 10 vjetët e fundit për eksperiencë pune. An arranged employment. Duhet të kesh një kontratë pune. Pre-existing in Canada. Që ekziston në Kanada. Or you're a PhD from Canada where you're on the road and doing that in Canada. Ose të studiosh PhD doktoraturën në Kanada. But if you meet those criterion, yes, you're on equal footing with anyone else who has that criterion. Nëse i plotëson këto kritere, për mua je i pranuar. Dhe je i favorizuar. Mirë. Jemi te kjo, nëse i plotëson këto kritere, ata që i plotësojnë këto kritere, sa kohë duhet të presin, si shkojnë, ku rrinë, kur fillojnë punë, se sa pyetje është jetë e re, nuk është kaq e lehtë. Kështu që ne shkojmë në reklama dhe flasim për këtë pjesën e atyre që do të kenë publicitet. Erdhëm natyrisht edhe po diskutonin pak atë që mund të jenë shumë njerëz duke bërë pyetje vetes. Okej, po duam dhe ne. Me siguri ka shumë pyetje që ne kemi bërë. Po një nga ato pyetje është e dëgjova që nga e thjesht, kam ndihmën e dur, po nëse qindra njerëz vinë nesër të zyrat tuaja, do kenë mundësi ti takojnë të dy të ftuarit apo duhet të presin radhës tjetër? Okej, atëherë si thamë seminari do zhvillohet në 2 ditë, në 2 ditët e ardhshme. Pra, vendet ose kotat e pranimit janë të plotësuar për këto event. Po që kjo nuk do të thotë që nuk do ketë evente të tjera në vazhdim. Pra, partnerët tanë janë të gatshëm të vinë kurdo herë që plotësohet kota e nevojshme që ata të mbajnë një seminar tjetër ose një trajnim tjetër të radhës për mundësitë ose programet të punësimit dhe të emigrimit në Kanada. Ne për këtë seminar kemi më shumë se 4 muaj që rekrutojmë. Kemi bërë mbi 6.000 kilometra, kemi vajt Shqipërisë, Kryqëzor Dorthor, Gjirokastër, Shkodër, Kosovë, Athinë, Selanik, kemi marrë gjitha mban dhe kemi rekrutuar për këtë event.
për fat të keq ose për fat të mirë për ne, për fat të keq për ato që janë të interesuar. Nesër nuk do të mund të vinë dot, sepse kvotat janë të mbyllura as pas nesër, por neve kemi, siç tha dhe kolegu im Dejvid, kemi një numër i caktuar që në momentin që ai plotësohet, zotërinjt janë të gatshëm të vinë kurdoherë në Tiranë për të bërë seminarin e radhës. Dhe si ka qenë interesi deri tani? E them me plot gojë që interesi ka qenë shumë i madh. Aq i mos na është dashur të punojmë orare të zgjatra që të përballojmë fluksin e madh të tyre. Kujdo intereson një punësim dhe emigrimi i rregullt në Kanada. Është një mundësi mjaft e mirë, mjaft e bukur dhe që tani është e arritshme për shqiptarët. Pra që interesi ka qenë goxha i madh për programet të punësimit në Kanada të ofruar nga agjencia NDLM në bashkëpunim me Kanada. In terms of timing, I think that Në timing lidhje me kohën, pyetjen që u bë pak më përpara, is important to this extent. The është shumë e 25,000 rëndësishme që ju ta keni parasysh. Koha është me shumë rëndësi. Numri 25.000 që juve keni mbajtur mend was the number that the government decided that it would accept into Canada është from numri anywhere. që shteti kanadez ka deklaruar që kaq aplikime do pranojë nga gjithë bota për në Kanada. And that's 1,000 per occupation. Dhe i bie 1.000 vende për profesion. And when it's filled, it's filled Dhe for kur this year. plotësohet ky numër, plotësohet për këtë vit. So we're now in August and it Dhe opened tani in jemi në May. gusht dhe është hapur si program në maj. So I'd remind people to be mindful of the timing. Dhe prandaj because duhet it's të tërhiq relevant. vëmendjen njerëzve që të kenë parasysh kohën. Koha është shumë e rëndësishme. Nëse duan që të bëhen gati të kenë shansin që të futen në janar, të vinë tani te NDLM, të bëjnë aplikimin gati dhe në janar direkt të çojnë aplikimin apo nuk funksionon kështu? Well, if you're interested in going, the sooner the better always is. Nëse je interesuar që të hikësh sa më herët aq më mirë, mos e shty. Aplikimi është shumë i mirë, është shumë i bukur, është shumë i thjeshtë, ka disa procese që duhen plotësuar, është e lehtë për tu arrirë. Kështu që nëse doni të ikni, aplikoni sa më herët. Nëse je interesuar që të punosh në Kanada ose të imigrosh në Kanada, direkt hajde plotëso pyetësorin dhe direkt do nisi procesi. Në atë 25.000 ka shumë vende akoma të lira, ka shumë vende. Ka shumë vende që programe që ofrohen në Saskatchewan, në Alberta. Ka shumë mundësi, por ka limite. Nëse juve prisni, do ndjeni keq kur një person nga një vend tjetër do aplikojë përpara jush. Dhe do prisni raundin tjetër që është viti tjetër. Dhe është mirë që juve të aplikoni sa më herët. Dhe neve do ju themi direkt që është më mirë të nisni tani ose vitin tjetër në lidhje me profesionin tuaj nëse limiti është arrirë. Sepse realisht ka kohë, nuk është vetëm pyetësori online që thoni juve nis procesin, ka një listë dokumentash që juve duhet të plotësoni dhe përgatitja e këtyre dokumentave do kohën e saj. Sepse po ta marrin parasysh nga një qytet në Tiranë dhe juve jeni në një qytet tjetër, vetëm koha për të ardhur nga qyteti juaj në Tiranë do kohë. Mendoni sa të kohë do dojë deri në Kanada. Dhe kemi një oqean shumë të madh midis. Kështu që jepini vetes kohë. Jepini vetes kohë që të hyni në këtë proces dhe të mbaroni këtë proces. Realisht do arrijë deri në disa muaj që ky proces për juve të mbarojë. Doja të shtoja diçka që kushdo që është interesuar për një mundësi punësimi jashtë vendit ose për një jetë më të mirë jashtë vendit, ne ftojmë të paraqiten pra nesh, pasi ne nuk i themi asnjëri atyre. Dhe nëse ata nuk kualifikojnë për programet e punësimit në Kanada, gjithmonë do ketë një program që do përshtatet me kriteret e tyre. Ne asnjëherë nuk i refuzojmë, ata gjithmonë i pranojmë. Pasi gjithmonë ka diçka që do përshtatet me profilin e tyre. Qëndër gjithmonë një mesme. Nesër dhe pas nesër, bashkëpunimi, çfarë do sjelli, çfarë do mësoni ju, se të ketë gjëra të reja që do mësoni apo jo? Okej, ne, si që tha dhe Albano, si që thani dhe të gjithë këtu, fokusi është për datën 2 dhe datën 3 Gusht në Sheraton. Unë dua t'i përgëzoj të gjithë ata që janë në nesër dhe pas nesër në trajnim. Do t'i përgëzoj dhe t'i uroj të marrin direkt kontratën e punës të kualifikohen me ato që kanë arritur, që kanë bërë gjithë të kohë, dhe fokusi është drejt atyre nesër, datës 2 dhe datës 3, për të gjithë këta aplikantët. Dua t'i uroj shumë suksese nesër dhe pas nesër,
Të gjithë aplikantëve duhet t'ju uroj shumë sukses dhe partnerëve të mi që kanë ardhur, falenderoj dhe stafin tim që ka punuar pa fund për këtë event që është nesër dhe pasnes. Nuk është, ja thamë gjatë gjithë kohës që nuk është e letë të rekrutosh, nuk është e letë që t'i japësh mundësin tjetrit për një mundësi të tillë pune. Por, jemi të hapur. Ne këtë që kemi bërë prej 10 vjetësh, ne këtë do vazhdojmë të bëjmë. Ne jemi privat, duhet patjetër që të punësojmë, se po nuk punësuam, nuk mbjetojmë. Kështu që janë të hapur të gjithë të aplikojnë. Janë të hapur të gjithë të plotësojnë një CV. Ne kemi dhe formularët tanë të aplikimit që të trokasin edhe në derë i kemi falas. Falas e kemi dhe orientimin që i orientojmë se si duhet të aplikojnë. Dhe atë që thanë edhe Devi, që thanë edhe Ermali dhe Albano, absolutisht unë jam e lumtur që kam in Kanada now këtu edhe e kam partneri më të mirë të 2014-ës, sepse si që tha edhe Devi kemi bërë gjitha të rrugë prej kaq oqean të madh që kemi ardhur deri këtu dhe duhet i vlerësoj për atë që kanë bërë për punë kërkuesit shqiptar. Mirë, duke qenë se ju po në një ndërhyrje ja. Okej, jo, doja të pyesja, duke qenë se jeni në kontakt me punë kërkuesit, apo edhe me kompanitë saktuara, edhe të mëdha në Shqipëri. Keni nxjerrë në një lloj, ku diun, konkluzionit tuaj, apo një monitorim vëzhgues që do të thotë interesi i atyre që kërkojnë punë në Shqipëri përputhet me tregun e punës dhe me hapësirat që tregu i punës në Kanada ka? Jam jashtë mase shumë e lumtur që drejtoj prej 10 vjetësh këtë biznes. Dhe e them me plot gojën që jam vërtet shumë e lumtur që më është dhënë kjo mundësi, ne jemi vërtet shumë të mirë. Në qoftë se dëgjuat Krisin në fillim, vërtet jemi shumë të mirë. Ne shqiptarët jemi punëtar, ne shqiptarët dim të mësojmë, ne shqiptarët duan për një jetë më të mirë. Dhe jam vërtet shumë e lumtur që ka njerëz shumë të mirë. Kemi vërtet profesionet pafund, të cilat ndoshta na ka bërë edhe emigrimi në Greqi, në Itali. Ajo që ka mund mërzite më shumë është që nuk kam siguracione, nuk i vërtetojmë kushtet të punës, marim referenca, ju lutemi punëdhënësve që bëhet të lumtur këtë që kjo është vërtet marangos apo është vërtet. Kjo na pengon, por janë vërtet, i kanë duar të arta, ato profesion, ata nuk ja u mohon asnjë njeri, sepse ata janë profesionistë. Kështu që kjo jam pak e mërzitur në seleksionimin edhe, sepse një punëdhënës duhet të di vërtet, të di të shtrosh plak apo duhet të verifikosh, duhet të kesh një dokument. Ndaj dhe janë edhe volume points, janë ato pikët që duhet të plotësosh në lidhje me këtë. Por me ndihmën përsëri të in Kanada now, neve do të vazhdojmë të t'i trajnojmë, të certifikohen dhe të bëjnë këto licenca të tilla gjatë kohës që do të mësojnë edhe gjuhën anglisht. Kam përshtypjen që edhe me procesin e integrimit evropian edhe juve do bëhet më thjesht, edhe bashkëpunimi do bëhet gjithmonë më shumë efikas apo jo? E kemi dhe atë, po do një herës tjetër, Të gjesh punën shumë e rëndësishme, po qytetarisht e punës që po mësojmë gjatë gjithë kësaj ore, është e rëndësishme të kesh kualifikimin e dur dhe kualifikimi më i lartë është ai arsimor, sepse është certifikata më e mirë, sidomos nëse vjen nga një universitet prestigjioz jashtë Shqipërisë ose brenda Shqipërisë. Ofroni ju dhe mundësi për t'i marrë njerëzit për të marrë dhe një kualifikim ekstra studimor në bashkëpunim me Albano apo? If we're specifically talking about language skills, nëse neve flasim realisht për aftësitë gjuhësore dhe kurset që neve ofrojmë që agjencia ofron për të studiuar anglisht, është po. Por gjithashtu e lidhim dhe me anën e studimeve në Kanada. Kemi një program shumë të mirë për studentët që duan të shkojnë në Kanada. Kemi shkolla të mesme, universitete, kolegje, të cilët mund të aplikosh për të studiuar. Dhe e kemi dhe në portofolin ton të programeve, kemi një pyetësor për studentë, të cilën mund të plotësojnë dhe të përgjigjen që po unë dua të studiojnë në Kanada. Edhe ata që kanë mbaruar universitetin këtu dhe duan të bëjnë masterin në Kanada, po si e mundësi ekziston.
I kemi të dyja ofertat. Mund të themi se kush kanë qenë aplikantët më në mas deri më tani, nëse gjatë këtyre shqyrtimeve që keni bërë? Construction, ndërtim. Në profesion kanë qenë këta, ka patur më shumë djem, vajza, mosha të reja, mosha madhore, nuk i nxjerrim dot këto që sot. Pa gjumë keni qenë, po? Absolutisht po. Ne kemi bërë statistika... Atëre, për kuriozitet, për parë kush jo është afruar? Ne kemi bërë statistika edhe në qytetit, se kush janë më të preferuar. Për shumë, mba rekord Shkodra. Shkodra? Ja, mba rekord Shkodra. Nga qytetit. Po, mba rekord Gjirokastra. Më përqenë që të theme edhe një që kanë Gjirokastra. Ka vërtet profesionist shumë të mirë. Sigurisht që kemi grup mosha të ndryshme, ajo që ka mbahet fokusi është ndërtimi, që futen të gjitha profilet e ndërtimit, por kemi dhe jashmase shumë ato që juve thatë pak më përpara, edhe një doktor dhe një fermier dhe një jurist dhe një ekonomist janë nesër dhe inxhinier, IT, inxhinierat të fushave të ndryshme që janë nesër dhe pas nesër në Sheraton. Nuk janë vetëm thjesht kategori MSM apo kategori e ullet ka edhe high position. Business, ja. Kjo është shumë interesante për ata që na ndjeken mbase nga Greqia ose Italia ku kanë rënë nivelet e punësimit, kanë dijen që të dy vendet kanë shumë ndërtim dhe kanë pasur shumë ndërtim dhe eksperjenca është 20 vjeçare për shumë nga ata që kanë ikur që në fillimet e emigracionit parashqiptar. Do thotë që këta njerëz prap kanë mundësi që të aplikojnë dhe të shkojnë. Ne nuk e kishim shumë kohë në dispozicion sepse do të shkonim dhe në Itali në 2 takime në Rome dhe në Brescia. Se këta shumë shqiptarë që janë atje, bile i kemi rekrutuar, janë goxha me numër të madh, por i kishim kohën shumë të kufizuar dhe nuk arrit dot, por do të vemi shumë shpejt pas i fillojnë shtatori. Që ata që po na shohin, absolutisht po kenë shpresa sepse ne do t'i shkojmë. Ne do të shkojmë i pas. Atë që ka bërë Andelëmëja, ne nuk presim vetëm thjesht ju të aplikoni nëpërmjet internetit, se ju të gjithë e kanë atë akses, por ne dhe flasim për fushën e punëtorit, ai nuk mund të shkruaj dot internet. Ne sjellim edhe problemin, apliko thot Dejvid direkt online, e i them të lutem hapi maili dhe kontrollohet, do të vi ty kontrata. E ti do më thuash, ma e thot e di unë emailin. E ka dhe të kësaj natyre. Sigurisht. Ne nuk presim direkt të aplikojmë vetëm online. Ne iftojmë edhe në agjësi edhe mësojmë, për të mësojmë mënyrën se si të aplikosh, të mësojmë mënyrën se si të japësh një intervistë pune, të bëj një orientim se si ta shetësh veten shtrenjtë. I them gjithë aplikantëve, shitaj veten shtrenjtë për atë çka je. Nëse nuk mëson dhe letra dhe nuk fole, nga do ta marrë vesh punëdhënësi që ti vlen për të punë. Por bëjmë edhe këtë tjetrën që tha dhe Albano, ne shkojmë tek ju. Pra ne vajtëm në të gjithë Shqipërinë, vajtëm Ballkan, në Europë dhe do të shkojmë përsëri. Perspektivat e Andelëmës janë që të ngrejmë zyrat. Është e vështirë të monitoroj këtu një nga Gjirokastra, nga Shkodra, nga Tepelena në Tiranë, apo të aplikoj direkt nga Italia, nga Greqia. Është goxha e vështirë. Intervista, Skype e këto. Prandaj do vemi ne. Do vemi ne atje. Do të hapim zyrat e Andelëmës për t'i ndihmuar këta persona për punësim. Do bëjmë të ullim pa punësin në Shqipëri. Dhe kjo është lajmi mirë. Pritshmëria juaj, çfarë mendoni se do t'ju sjell takimin që do të keni në fundjavë dhe me çfarë ndjesie do të largoheni nga këtu? Keni ndonjë lloj ideje paraprake? Well, so far it's been great being here. We've only been here for Deri half a tani day, është një rezultat shumë i mirë, kemi thjesht gjysmë dite që jemi në Tiranë. Dhe realisht kemi dhe një person shumë special që do ishte në këtë panel me ne sot, është zoti Mark Cooper, është presidenti i shoqatës ndërtuesve në Kanada që përfaqëson 7.000 kompani punëdhënëse në Kanada. Dhe nuk është këtu në panel me ne, por ai do jetë në Tiranë dhe të gjithë personat që janë në seminar nesër dhe pas nesër do kenë mundësi që të takohen me të dhe ata që janë të interesuar për të aplikuar të dërgojnë CV-n sepse zotria zoti Mark Cooper do t'i marrë dhe do t'i vëri në vlerësim për kompanitë për cilët janë antarë në shoqatën e tij. So we can actually have you assess and see where do you stand in Canada as a për të tradesperson. gjithë personat që duan të aplikojnë, jo vetëm ata që janë skilled trades, personat të kualifikuar, por edhe ata që kanë profile thjesht pa edukim për vetëm eksperiencë. Neve I kemi të gjitha këto procese, neve kemi nevojë për këto.
I think the next steps are we want to meet everybody tomorrow and we want to meet everybody on Faza tjetër që ne duam të takojmë gjithë njerëzit nesër dhe ditën tjetër. We're very impressed. Jemi shumë të impresionuar me organizimin që ANDLM ka bërë. Deri tani jemi shumë të impresionuar me këtë emision, me ju. Dhe me kaq sa po shohim në thjesht gjysmë ditë, neve do vim shumë shpejt prapë. Dhe ekspektencat tona, pritshmëritë tona janë shumë të larta. And hopefully with a lot of good news. Dhe me shumë lajme të mira herë tjetër. Mirë, na vjen mirë që jemi dhe ne një ndër ato arsyet për të ardhur sërish këtu. Deri kur mund të vazhdojnë aplikimet? Themi do të një të hapura deri gjatë gjithë kohës. As nuk ka as limit. Okej, mirë, se këto datat të duket sikur janë her pas here të pranishme në çfarëdo lloj aplikimi dhe të vetëm mos të presionojnë. vinë në sheraton nesër edhe pas nesër, ë? Jo, mos shkoni. Se janë të pronotuara për ata që ka. Davidi është ekspert i rekrutimit, po ju në ekspert të ligjit. Të njohësh ligjin është shumë e rëndësishme për të pasur një aplikim sukses, sepse shumë herë njerëzit nuk e bëjnë një aplikim siç duhet dhe digjen për diçka, edhe pse i kanë aftësitë, nuk shkojnë. Çfarë lloj kredencialesh keni ju dhe pse duhet besojnë njerëzit që ju do ofroni ato që duhet? Unë fakt e di, po. Po për teleshikuesit. Well, I'm a partner at the law firm Cambridge LLP. Unë jam partner në zyrën avokatore. Founding partner with two other lawyers. Dhe jam themelues i kësaj kompanie avokatie bashkë me 2 persona të tjerë. So the lawyers at our office are licensed Avokatët në zyrën tonë janë të licencuar to practice law with the Law Society of Upper Canada. Për të praktikuar avokatin me zyrën e licencave të avokatëve të Kanadas. We have a immigration consultant who's registered with the Kemi në zyrë një konsulent imigrimi I cili është I regjistruar me ICCRC-n. The regulatory body in Canada. He also is licensed in Quebec. Gjithashtu është I licencuar edhe për Quebecun, edhe për gjitha provincat e tjera, pra edhe për vendet frëngjishfolse dhe anglishfolse. And we have 2 partner law firms. Dhe kemi gjithashtu edhe 2 zyra të tjera partnere që janë zyra avokatie. One based in Regina, Saskatchewan. Njëra ka zyrë në Regina, në qytetin Regina të Saskatchewanit. So it gives us a presence on the ground. Të cilën na jep neve një prezencë realisht në vendin ku bëhen gjërat. In a region where much is needed for construction jobs. Dhe në rajonin në të cilën ka shumë nevojë për profilet e ndërtimit. And again, the lawyers at that firm, headed by David Brundage, are all licensed with their regulatory body. Personeli në atë zyrë që drejtohet nga partneri im janë të gjithë të licencuar për të praktikuar këtë gjë. And our final partner, Donald Simmons, dhe partneri tjetër, Donald Simmons, is a senior member of the immigration bar and has been practicing for well over 35 years. Është një agent imigrimi të cilën ka marrë titullin senior, pra agent imigrimi I lartë, të cilën e praktikon këtë profesion për 35 vjetësh. And any information anyone is free to check with the relative law societies. Dhe të gjithë informacion, të gjithë keni lejen për ta mundësinë për ta kontrolluar regulatory bodies. Nga të gjitha agjensitë që rregullojnë këto praktika në Kanada. Ju do të mjaftueshëm stamp aprovimi dhe certifikat cilësie, absolutisht. Jemi në minutën e fundit. Nga një fjalë, nga një fjali, diçka që kemi lënë pa thënë? Apo e marrim kështu me radhë? Okej, më që se hapa po e mbyll. Okej. E para ju falenderoj ju që na jepni këtë mundësinë. Falenderoj partnerët e mi që kanë bërë gjithë këtë rrugë të gjatë për të dhënë mundësinë të gjithë shqiptarëve për punësim jashtë. Falenderoj stafin tim të mrekullueshëm, jo vetëm ata që kam këtu, por edhe ata që janë në zyrë edhe jashtë. Dua të bëj një falenderim të veçantë për 2 vajzat e mia, Anisa dhe Adela, që kanë prej 10 vjetësh që punojnë për punësim në ANDLM.
Unë kam biznes familjar. Faleminderit juve që ishit Ju sot. Sa më shumë suksese dhe një falendrim dhe për përkthimin. Të gjithë aplikantëve nesër edhe pas nesër dhe të gjithë të tjerëve i uroj shumë suksese në atë që ata kanë ndërruar për veten e tyre. Është një ëndër vërtet. Faleminderit dhe juve të dyve dhe një qëndrim sa më të këndshëm në Shqipëri. Faleminderit. Mirë, ne kemi përfunduar pjesën e studios nga ky transmetim live, do të shkojmë në reklama dhe në fund fare ky emision do të mbyllet me një intervistë që vjen nga jashtë kësaj studie dhe bëhet fjalë për dy këngëtarë të mirënjohura të skenës tonë në fakt, janë Rovena Dilo dhe Eranda Libohova, ndërsa ne vërtet është e premte, sot do të ndahemi nga transmetimi normal, por nesër. Nesër ka një puntat speciale, enkas për të përmbledhur gjitha ato gjërat që kanë ndodhur para, gjatë dhe pas kuitave të Vizionit Pasdites, ku i keni qëndruar me ne dhe ju falenderojmë shumë për besnikërinë tuaj. Po, ama nesër jemi në orën 15:30, jo në minutazhin e zakonshëm tonin, por në këtë orë do të jemi në një shoqëri të këndshme, kështu si brenda familjes. Ju lëm me insertin, bashkë jemi nesër në 15:30. Alo, që sa më në fundeve. Mirupafshim.